Rritja e çmimit të derivateve të naftës sërish hapi dilemën nëse nga pikat e karburantit shtrëngtimet do të transferohen edhe në raftet e supermarketeve. Në përpjekje për të parandaluar një skenar të këtill, kryeministri Mickoski ulet në një tavolinë me pronarët e supermarketeve dhe të distributorëve për t'u thënë se nuk është koha për rritje të çmimeve që do të ishte një goditje tjetër e madhe për xhepat e qytetarëve. Njëkohësisht shporta minimale konsumatore vazhdon të rritet në mënyrë dramatike dhe pritet që së shpejti të kalojë kufirin prej 70.000 denarëve. Autoritetet e vendit paralajmëruan se me kujdes do të ndiqen zhvillimet në tregje. Inspektorati i Tregut dhe Komisioni për Mbrojtje të Konkurrencës do t'i përforcojë kontrollet në markete, distributorët dhe importuesit, si dhe ndaj prodhuesve të ushqimit duke bërë thirrje për çësje konkrete nga tregtarët dhe zinxhirët e supermarketeve. Nga e hëna u shtrejtuan derivatet e naftës, dizeli u rrit për 14 denar, kurse benzina për 5 denar. Ndryshe, kryeministri Mickoski u shpreh kënaqur nga inflacioni në vend, që sipas tij është më i ulët në rajon me 2.9%.